Të dashur të tele shikus, të berisht të vë. Ne sot do të shkojmë në Universitetin Aleksandër Gjovani Elbasan dhe konkretisht në Fakultetin e Shkencën Natyrës për të bashkëbiseduar me dekanin e këtij fakulteti, zotin Sotir Mali, për bashkëpunimin që kanë ato me Bashkinë e Belçit. Na ndiqni. Ambientet e Universitetit të Elbasanit, Aleksandër Gjovani, dhe në Fakultetin e Shkencave të Natyrës. Kemi ardhur sot këtu, pra se se në zona jonë, zona Dumres, vazhdojnë studimet një numri I caktuar të studentëve. Dhe ne konkretisht jemi në zyrën e dekanit të Fakultetit të Shkencave të Natyrës, zotin Sotir Mali, për ta intervistuar për ecurinë e arsimit në këtë degë. Ne, si që theksum dhe më përpara, ka student që në zonë të mërë që vazhdoj studimet në Fakultetin të tuj. Atër, cilë është ecuria e proceset mësimor, pasi vjetë studimet u kryen online. Në studentët, dhe sa si vjetë, po kërën direkt në fakultet. Së pari, më lejoni që të falenderoj në emër të fakultetit, Shkencave të Natyrës, për faktin se me zonën Dumres ne kemi një lidhje gati organike si fakultet. Lidhur me pyetjen që shtruat ju, është e vërtet që gati më shumë se një vit e gjysë, ne kemi zhvilluar mësimin online, sigurisht konform të gjithë urdhëresave të ministrisë, të rektoratit, të rektorit. Ne kemi reflektuar duke nxjerrë urdhëresat tona për të zbatuar strukturën poshtë. Për esurinë e procesit mësimor, themi që jemi në vijë, pra në fakt ne ndjejmë shumë mungesën e studentëve auditor. Tani them që gati po stabilizohet, sigurisht ne vazhdojmë të qëndrojmë, jemi në kohë pandemie dhe vazhdojmë të qëndrojmë korrekt lidhur me masat anti-Covid-19. Covid-19 ka sjellë mbylljen e shumë sektoreve dhe marrjen e masave të distancimit fizik në mbar botën dhe I ka shëndruar komunitetet dhe platformat online, një mjet të domosdoshëm për të ruajtur ndjesinë e normalitetit. Fatmirësisht ajo periudhë është drejt përfundimit, duke rizgjuar interesat tek studentët. Në këtë fakultet ka disa programe studimi të cilat për hirë të vërtetës janë themeluese të këtij institucioni. Universiteti Aleksandër Gjovani është lider në nivel kombëtar për sa I përket traditës që ka lidhur me nxjerrjen e specialistëve të arsimit në shumë profile, shumë programe mësimore që është terminologjia e tanishme, kryesisht në matematikë fizikë, matematikë informatikë, biologjikë kimi, informatikë, fizikë kompjuterike. Njëkohësisht, kjo përse për këtë faktit programe bachelor, njëkohësisht ne përmendim si degë si program
goxha të stabilizuar teknologjinë e informacionit, e cila ka mbi 10 vite që funksionon. Dhe fatmirësisht vitin e kaluar ne aprovu një program i ri studimi, studime mjedisore në nivelin bachelor. E theksoj faktin në këtë program sepse ne kemi traditë për sa i përket nxjerrjes specialistëve në mbrojtje mjedisi, kemi master shkencor shumë të mirë. Në të cilin ne kemi të qëndruar shumë, por futja edhe e ciklit studime mjedisore na e mbyll ciklin në dy programe studimi dhe ndërkohë ne po bëjmë punë në jemi në proces të aplikimit për doktoraturë në mbrojtje mjedisi. Krahas saj, çka përmenda më parë, duhet të theksoj që ne mundohemi të përshtatemi me ekonominë e tregut. Jemi me shumë sfida përballë, por mundohemi që të jemi praktik në këtë këndvështrim dhe në këtë kuadër ne kemi hap edhe disa programe studimi dyvjeçare që në fakt janë shkolle lartë, jo universitare, dhe këtu do mundohet të përmend të gjitha, si për shembull teknologji laboratori, mekatronik, logjistik, edhe para dy vjetësh ne kemi hapat e teknik mjedisi. Kemi disa mastera shkencor dhe profesional, si që është për shembull mbrojtje mjedisi, master shkencor në matematikë të zbatuar, master profesional në teknologji informacioni, master profesional në analist prodhimi, të cilat e plotësojnë kuadrin e studimeve po deri në dy cikle. Universiteti Aleksandër Gjovani Elbasan ka dhënë kontributin e tij duke arsimuar student në shumë fusha të ndryshme profesionale për një zhvillim të mëtejshëm të vendit. Tashmë një traditë e Universitetit Aleksandër Gjovani është nxjerrja e specialisteve në mbrojtje të mjedisit me një master shkencor të niveleve europiane, duke u munduar të përshtatën në ekonominë e tregut. Për të qenë sa më praktik në këtë kuadër, universiteti ka hapur edhe disa programe dyvjeçare. Atë profesor, çfarë planesh ka Universiteti Aleksandër Gjovani dhe konkretisht fakulteti juaj në lidhje me zonën e Durrës, e cila së fundi është kthyer në zonë ose në atraksion turistik. Dhe në këtë, kush janë planet e universitetit dhe të fakultetit tuaj për liçenet, për turizmin dhe për gjithë ato dhe për bashkëpunimin me bashkinë e Beçit? Në fakt, edhe për shkak të një nostalgjie që kam për atë zonë, të cilën mundohem ta shpjegoj me faktin se ne kemi kohë si fakultet dhe disa departamente si që është biologjisë dhe kimisë që janë të lidhura ngushtë me zonën e Dumbrez. Po të flasësh për Dumbrez në shumë këndvështrime, dhe sidomos të këndvështrimin ekologjik që e trajtojmë ne, të më drejtën do përdor shprejë ndonjë natë dimri. Pse e them këtë gjë? E them për fakti se ajo është një laborator natyror përsa i përket ekosistemeve ujore sidomos. Dhe në këtë këndvështrim ne kemi vite që mundohemi të kryejmë diçka, them diçka sepse atë ka shumë për të bërë dhe ne jemi realist për këtë gjë. Me të gjithë llojet e ekosistemeve, duke fokusuar, duke përqendruar sidomos tek ato ujore. Mendoj që po bëhen afërsisht dy dekada që ne kemi një bashkëpunim të shkëlqyer sidomos me bashkinë e Belçit. Dhe unë gjej rastin të falenderoj kryetarin e bashkisë për faktin e thjesht sepse është treguar shumë i hapur dhe na ka ndihmuar sa që shpeshherë unë e përmend edhe me kolegët e ndihemi goxha boshli si fakultet.
Ne kemi organizuar disa konferenca ku janë paraqitur punime, sigurisht, edhe në nivel vendi, edhe në nivel ndërkombëtar, ku kanë ardhur personalitete të fushës. Por, vendi kryesor në këto konferenca ka zënë kryesisht punimet për këtë zonë. Kryesisht për disa liçene kryesore, për faunën, për florën, sa që unë e kam pak të vështirë që t'i përmend një nga një. Por duhet t'ju theksoj një fakt i cili është shumë domethënës. Në ato liçene ne kemi kryer studime deri tani, po i quaj me të nivelit relativisht mesatar, në bashkëpunim me kolegë tanë të huaj, kryesisht italian, por jo vetëm, edhe polak, edhe çek, të cilët për hyrës vërtetës janë specialist me fill. Dhe me lejoni që të nxjerr një fakt në këtë rast që unë kam përmendur dhe në prezantimet e tjera, kur është folë për zonë e Dumres, aty në bashkëpunim me disa studiues italiane kemi gjetë një gafore, e cila është kapur për herë të parë në Shqipëri, për herë të parë në disa nga liçenet e Dumres, edhe punimi ka qenë shumë serios, edhe në kuriozitetin edhe të teleshikuesve, duhet të them që disa mostra kampione të kësaj gjallëse rruhen sot në Muzeun Natyror të Washingtonit. E thash këtë për të dhënë ndoshta një moment pikant, por fusha e studimit është shumë e gjerë dhe sigurisht në një nga pikat kryesore që kanë universitetet, ku do në botë për edhe në Shqipëri, edhe më konkretisht duhet përqendrohem te fakulteti, është çfarë bëjmë ne për komunitetin. Ku do në botë, universitetet janë lider. Ne mundohemi, kemi vite që bashkë me stafin paraqesim literaturë bashkohore, por në qoftë se ne nuk aplikojmë sa do të nivelit të thjesht. Në praktikë, këto mbesi në kuadrë auditorësh. Kështu që në këtë këndë vështrim, ne kemi plane të mirë filta, disa prej tyre të detajuara gati në përfundim, për të bërë më konkret, lidhur me projekte të bashkëta, që do të kemi ne me kryesisht me Bashkinë e Belgjisë. Sepse, gjejmë personalitete në disa fusha që lidhen me mjedisin në atë bashki, kemi student tanë të cilët kanë mbaru studimet me rezultate shumë të mira dhe e ushtrojnë profesionin e tyre, jo vetëm fushë të arsimit, por edhe në fushën e mjedisit. Në këtë kuadër ne shohim me shumë rëndësi që të angazhojmë në projektet përbashkëta, por të përfshim student pa dallim, por pse jo theksim të avem pak më tepër në studentët e asaj zone, të cilët nesër do të jenë jo vetëm specialist në arsim, por sidomos në fushën e mbrojtjes mjedisit. Edhe unë për etik nuk do të përbëndë, se numri studentëve që kanë mbaruar është i madh, por ajo që ka është pozitive, ne kemi dalë në përfundimi që ne kemi të bëjmë me një zonë shumë arsimdashse, që durë në arsimin, që durë mjedisin. Ne i ndjehemi borxhli natyrës së zonës Dumres. Sepse aty ka qenë një perlë natyrore,
por të jemi koshien do kërkoj vite. Ndo njëherë, ai proces shpëllëzimi i pa menaxhuar, pa kriterë, do të kërkoj vite, të pak të në statistikat e studimeve për këtë problem kërkojnë minimum 85 vjetë, deri në 100 vjetë, për të risjell në gjendjen fillestare, por ne duhet shpresojmë për këtë. Ne fillojmë, ne kemi detyrë si brez ndaj mjedisit të asaj zone, edhe kemi dhe detyrë tjetër të rëndësishme, serioze, që të përgatisim specialistët që ta vazhdojnë, brezat që ta vazhdojnë këtë problem. Edhe njëherë që unë duhet të ju falenderoj shumë, edhe për të gjithë bashkëpunimin, për të gjithë pushtetin para zero, edhe atë që përmendoj pak më parë që ndihem detyrim ndaj asaj zone, të mundohemi të jemi pak më konkret. Fakulteti i Shkencave të Natyrës të Universitetit Aleksandër Gjovani të Elbasanit është një nga fakultetet themeluese të këtij institucioni dhe fatmirësisht është pjesë e institucioni të arsimit lartë i cili ka fituar akreditimin nga Agjencia Kombëtare e Akreditimit me vite maksimale për 6 vjetë. Në këtë kuadër, i bëj ftesë të gjithë maturantëve të qarkut të Elbasanit, por edhe të gjithë Shqipërisë, që të vinë të studiojnë në programet e studimit që ofron ky fakultet. Ne ju garantojmë cilësi, korrektes dhe bashkëpunim të vazhdueshëm. Fakulteti i Shkencave të Natyrës hecën në motën e Universitetit Aleksandër Gjovani të Elbasanit nga tradita drejt suksesit. Dashu të rishikos, atëherë unë emrin tuaj, falenderoj Zotin Sotir Mali, dekan i Fakultetit Shkencave të Natyrës pranë Universitetit Aleksandër Gjovani. Ju falenderoj, sinqerisht, dhe ju ftoj që të bashkëpunoj më afër me Bashkinë e Peqit për projektet në fushën e mbrojtjes mjedisit. Pasi mjedisi është një problem kryesor, jo vetëm në zonën tonë, por edhe në gjithë Shqipërinë. Dhe Beqi, siç e thamë më parë, është kthyer në një zonë turistike dhe ka nevojë për specialistët tuaj dhe universitetin tuaj dhe bashkëpunime në projektet e juaja.